Mirë, në këtë pjesë e emisionit do të kemi një të ftuar shumë të veçantë për të folur në fakt për një temë që ka marrë shumë interes kohët e fundit. Do të flasim për botën virtuale në përgjithësi, do të mbajmë një fokus të veçantë tek moneda, tek Bitcoin, do të flasim për disa nga terminologjitë më të reja me të cilat jemi duke u ndeshur dita ditës, ku po investojnë sot njerëzit më të fuqishëm, çfarë ndryshimesh do të vinë me kalimin e kohës, por edhe do të ndajmë disa këshilla sa i takon edhe problematikave apo rrisjeve më të mëdha që mund të ndeshen në këtë kohë ndryshime. Unë do të kem kënaqësinë të më presim me njëherë në studio analizë konsulent në tregun e kriptoaseteve dhe përkthyes në shqip i librit bestseller Standardi i Bitcoin. Ftoj me njëherë në studio Henri Ndreca. Henri, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, faleminderit që të kemi këtu. Faleminderit për ftesën. Kënaqësia e gjitha jona, tani më trego pak dhe jam kurioze në fakt të dim. Je tani më një analist në tregun e kriptoaseteve dhe duket se vëmendja është duke ardhur gjithnjë dhe në rritje. Ty personalisht, çfarë të ka çuar për të përfshirë kaq shumë? Personalisht, kriptot pak a shumë përmblidhin interesat e mia kryesore që ka qenë teknologjia edhe investimet. Duke pasur, duke qenë pak a shumë i vogël dhe interesuar më shumë në teknologji dhe isha i përdorues si kompjuterit, si dhe duke pas interes në ekonomi, kriptoja i përmblidhte të dy këto faktore dhe ishte ajo që unë kisha mungesë edhe doja që ta zhvilloja dhe ta eksploroja më gjatë. Ta eksploroja më gjatë. Ne kemi përgatitur një insert, do ta ndjekim njëherë në këto momente e do të kthejmë në studio me Henrin për të vjuar më tej bisedën. Henri, mund t'u lemi, faleminderit. Faleminderit. Mirë, jam rikthyer së bashku në studio me Henrin për të folur për botën virtuale që kaq shumë po dëgjojmë sot. Henri, më the pak që koha që kaloi në internet, gjithë dëshira për të bërë një investim ose për të njohur edhe për të ditur më shumë për të gjitha ndryshimet edhe për të gjitha informacionet e reja, të dhanë një qasje shumë përfshirëse në këtë treg, le ta themi kështu. Tani si kanë qenë fillimet e tua të para? Kur ka qenë a ke investuar diçka ti vet personalisht? A ke riskuar në fillim fare? Po, personalisht ka qenë viti 2013, kam qenë 16 vjeç në gjimnaz. 16 vjeç? 16 vjeç, edhe ishte momenti kur zbulova Bitcoinin në për disa forume, dhe kisha disa kursime të mia të vogla, vendosa që të blej Bitcoin cash. Gjeta dikë në internet, ishte një shqiptar që jeton të jashtë, në Gjermani, i cili mund të më jepte disa Bitcoina kundrejt pagesës time në cash. Dhe ky ishte momenti im i parë që u futa. Por ky investim nuk është se e pati gjatë, sepse në 2014-ën bursa më e madhe e Bitcoin-eve në botë u hakua, pra u vënë. Dhe pas sa i filluan disa bursa tjera që të vidhen, pasi këta ishin themelusit e tyre iknin me parat, njësoj si rasti i investitorit nga Turqia muajt e fundit. Bashkë me to edhe Bitcoin-et e mia humbën. Humbën dhe ato. Për disa kohë nuk... A të demoralizoj deri diku? Jo, nuk më demoralizoj, sepse nuk është se atëhere shikoja më shumë përfitimin financiar, po thjesht doja të mësoja. Okej. Doja të mësoja, dhe pastaj jam rifutur rreth fundit të 2017-ës. Përsëri në treg, dhe në këtë periudhë u futa më i etur për të ditur. Pasi atëhere, do thënë në 2013-ën, nuk isha mjaftueshëm dhe backgroundin ekonomik për të kuptuar çfarë është në të vërtetë Bitcoini dhe kriptoja dhe çfarë impakti kanë në botë. Ndërsa në 2017-ën po mbaroj edhe universitetin për financë, kontabilitet. E kishe një qasje krejt tjetër. Normalisht e kuptoja që ishte paraja, kuptoja që ishte inflacioni, kuptoja pak a shumë rolin që ka teknologjia blockchain tek risia dhe shtyre që sjell ndryshe nga teknologjia zakonshme. Okej. Shumë informacion, një lloj informacioni që ti që je vetë analist tani edhe përcjell këtë informacion edhe tek të tjerët, mendoj që të duhet kohë për ta përthithur, për ta përpunuar, për të gjetur qasjen e duhur, për të shkuar tek i gjithë publiku dhe të gjithë ata që kanë nevojë. A është e vështirë realisht të bëhesh pjesë, flas si fillim vetëm nga ana teorike e një tregu të tillë, e një lloj globalizimi të tillë, e një lloj dinamizmi të tillë me të cilin realisht po ecën kjo lloj bote virtuale, le ta themi kështu. Po, në pamje të parë duket shumë e thjeshtë, sepse që të gjithë janë angazhuar. Por nëse do duash që ta kuptosh vërtet në thelb, atëre bëhet shumë e vështirë, pasi kriptot si industri janë të lidhura një pas një prej shumë ndryshimesh, të cilat nëse do duash që ti kuptosh në thelb,
do duash të fillosh që nga A-ja, në mënyrë që të arrish këtu ku jemi. Janë relativisht leta për të shpjeguar, por kur vjen puna për të marrë vendime investimesh, aty bën më të vështira dhe bën më riskoze. Një bisede jone, për shumë, shumë e thjesht për të transmituar, por për mendimin tim, individi cili na dëgjon, nuk mendoj që është i gatshëm të marri investime bazuar në këto diskutime. Në këto diskutime. Pasi përfshin shumë variabla, përfshin shumë skenare, le të themi. Okay. Megjithatë, ti mendoj që prej vitit 2016 kur ke 2016, në moshën tënde 16 vjeçare, po thoje, në 2013-ën që ke filluar të shfaqesh një lloj krejt tjetër interesi dhe tani më, e ke kuptuar edhe vetë që ka një lloj interesi në rritje, edhe nga publiku, edhe nga njerëzit. Cilat janë disa nga pyetjet më të shpeshta që ty të bëhen për të marrë një lloj informacioni rreth tregut virtual? Pyetja më e shpeshtë është ku të investoj. Ku të investoj? Dhe mendoj që është më e vështirë. Është më e vështirë sepse një vendim mbi investimin duhet të marrë parasysh disa variabla. Një është kapitali që ti do të riskosh. Dhe për sa i përket kriptove nuk rekomandohet nga asnjëri që ti të investosh më shumë se 20% qofse nuk je brenda, qofse nuk ke informacionin e duhur të investimeve. Pra, 20% është një shifër të kapitalit tat në total, është një shifër cilën ti mund ta rrezikosh, le të themi, dhe mund ta përballosh për një kohë të gjatë, pra nuk të prish punë në afatin e shkurtër. Gjithashtu, për t'ju përgjigjur pyetjes se ku të investojmë, duhet të dish edhe për sa kohë je i gatshëm ta mbash këtë investim. Ka njerëz që mendojnë që thjesht kanë nevojë për një fitim të shpejtë, një muaj, dy muaj, tre muaj. Ka njerëz që thonë mund ta mbaj deri një vit, ka edhe nga ata që thonë mund ta mbaj deri në 5 vite. Për secilin rast ka monedha, ka aset të cilat i përshtaten çdo skenari. Pra kur dikush thotë ku të investoj, unë duhet të di, ok, sa do të investosh, sa do të riskosh, pra sa je i gatshëm të humbësh? Dhe për sa kohë, je gatshëm që ta blokosh këtë kapital. Ta blokosh kapitalin, okay. Por mendoj që edhe njerëzit që pyesin ku të investojnë nuk janë të qartë me veten e tyre për këto pyetje. Okay. Dhe prandaj bëhet shumë e vështirë për pastaj mund të flasim edhe për ciklin e tregut, pasi jo çdo moment është i duhur i duhur për të investuar. Në të gjithë dinamizmin e ngjarjeve mendoj që ndodhin jo vetëm në vendin tonë, por që ndodhin në gjithë botën që dashje pa dashje impaktojnë apo jo. Po, kripto janë total si treg, arrin sot diku ke 2.5 trilion dollar vlerë. Nuk është shumë e lartë, okay. Për shembull vetëm Ari si aset ka rreth 13 trilion dollar vlerë, vetëm Ari. Ndërkohë që gjithë kriptoja ka 2.5, pra është akoma në fazat e para, por është bërë mjaftueshëm e madhe që të ndikohet nga ngjarjet makroekonomike. Pra ndikohet nga krizat, ndikohet nga këto luftrat, ndikohet nga... Çfarë ka ndodhur në një periudhë të tillë, që nuk është periudhë fort e zakonshme, me luftrat, me gjithë ndryshimet, edhe në gjithë këtë mendoj stin pasigurie, mund ta themi. Po. Atëherë mund ta marrim që nga fillimi i Covidit në 2020-ën, rreth marsit, Bitcoini luhatej rreth 9000 dollar, 6000 dollar. Dhe pasi vendet vendosen që të karantinojnë shtetet e tyre, ata filluan edhe të ndjekin një politikë monetare dhe fiskale cila e stimuloi ekonominë. Pra filluan të pritonin para në mënyrë që të ndikonin ekonominë të merrte frymë. Ky impakt, për shembull, kjo ngjarje impaktoi kripton pozitivisht, sepse paraja e re e cila u printua po qarkullonte edhe te kriptot. Pra, që nga marsi 2020-s e deri më tani kemi parë që Bitcoini ka shkuar nga 10.000 dollar në 60.000. Në 60.000. Pra, një nga elementet kyç, cila ka impaktuar tregun, ka qenë edhe paketa stimuluese që qeverit kanë ndjekur për të përballuar faktikisht krizën e Covidit. Tani, ndërsa shikojmë që Covidi po zhdukej dhe inflacioni po rritej, pra impakti që paketa stimuluese dha në 2020-ën po jepte disa pasoja në 2021-ën dhe 2022-ën, rritja e çmimeve. Atëherë kjo u vure edhe në çmimet e mallrave bashkë me Bitcoinin. Pra edhe Ari dhe mallrat e tjerë, cilët patën rritje gjatë këtyre muajve, filluan të binin dhe kjo si pasojë edhe sepse pritej që Banka Qendrore Amerikane të rriste normat interesit për të luftuar inflacionin. Pra, kjo është një shembull për të thënë se si
politikat e vendeve të mëdha tani ndikojnë edhe në kripto. Ndikojnë totalisht edhe në kripto. Dhe lufta, pak a shumë kjo që po ndodh me luftën, sjell pasigurinë tregje, e cila është reflektuar padyshim në tregjet amerikane. Indekse si Nasdaq-u dhe S&P-a kanë pasur rënje të konsiderueshme këto dy muaj si pasojë e luftës. Dhe në një periudhë të tillë për shembull, pasiguria ku nxiten më shumë për të investuar investitorët? Në një periudhë të tillë kur a janë metale të çmuara ndonjëherë ambienti si stres sigurt? Po, po, në periudha të tilla kur ambienti është shumë i pasigurt, investitorët pak a shumë dalin nga asetet riskoze, që quhen, do thënë, tek asetet riskoze, kriptoja është e para. E para. Bitcoini me gjithë monedat e tjera janë ndër të parat më riskoze, sepse janë më spekulative. Pas tyre vinë kompanitë teknologjike amerikane, amerikane botërore flasim, janë të parat asetet cilat preken. Me cilat... Dhe investitorët parat zakonisht i mbajnë ose në dolar, ose në obligacione afatgjata, ose në mallra, metalet e çmuar. Nga dolar dhe obligacionet afatgjata, mallrat e çmuar, ari edhe gruri, për shembull, ka pasur goxha rritje, ari argjendi e tjerë, kanë më shumë predispozit për të rritur. Për të rritur, e qartë. Henri, cilat janë disa nga terminologjit më të reja me të cilat jemi duke u ndeshur dita ditë sa i takon gjithçka e virtuale që na rrethon edhe disa nga ndryshimet mbase më të mëdha që na presin në vazhdim. Do njëherë është pak e vështirë, unë e kuptoj që të perceptohen edhe të kuptojmë me detaje të gjitha, por mund t'japim një lloj informacioni kështu të përgjithshëm për të kuptuar se ku po shkon e gjitha. Po, atëherë kriptoja, blockchain-i është një lëvizje për të decentralizuar pak a shumë shërbimet tona moderne, të cilat ofrohen nga subjekte që kanë pushtet, pra janë të centralizuar, kanë monopolizuar tregun. Kriptoja është një teknologji e cila tenton që të njëjtin shërbim ta ofrojë pa pasur gjithë këto lloj pushteti. Dhe pushteti ku përfshim edhe kontrollin mbi informacionin, por edhe kontrollin mbi fitimet, të jetë më e shpërndarë, të jetë më e barabartë. Një nga industritë e parë që ka prekur, që nga 2020 dhe 2021, ka qenë financa e decentralizuar, i themi ne. Pra është një kategori e veçantë kripto, të cilat duan të decentralizojnë shërbimet financiare. Pra si mund të decentralizojmë shërbime bankare në internet, pagesa në internet, etj. Etj. Ndërsa ato që kanë qenë më pikante dhe kanë prekur veshin e pothuajse të gjithëve, pasi janë popularizuar edhe nga njerëz të famshëm nëpër botë, janë NFT-t. NFT-t si dhe metaversi. Pra, metaversi. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Atëherë, metavers është, le të themi, versioni i ardhshëm i internetit. Nëse interneti ka nisur si kemi pasur thjesht një ekran i cili na shpjegonte një informacion të caktuar. Interneti fillim. Më vonë, ky ekrani me këtë informacionin kishte edhe disa linke. Pra, ti mund të shkoje në artikuj të ndryshëm nga një artikull i vetëm, me anë të linkeve. Pa. Edhe gjithë këtë eksperiencë ti e përjetoje në një ekran në dy dimensione. Pra, nga kompjuteri jot, në një ekran me dy dimensione, ti mund të kishe akses në këtë databazë gjigante informacione. Metaversi është kjo revolucionarizimi i kësaj teknologjie, një hap më tej ku njerëzit pritën që bashkëveprimin njëri me tjetrin mos ta bëjnë më përmes një ekrani, por ta bëjnë një botë virtuale në tre dimensione. Supozohet që në të ardhmen flasim 5-10 vite, nuk mund të jem shumë i sakt ke ky parashikim kohor, por individët do kenë mundësinë që përmes një pajisje, cilat janë syze VR i themin, pra syze të një realiteti virtual. Ata të aksesojnë internetin në tre dimensione. Pra në vend që ne të bëjmë biznes ose të shkëmbejmë informacion nga një ekran në dy dimensione, mund të futemi tek kjo bota me anë këtyre syzeve, me anë kësaj pajisje dhe të njëjtën gjë mund ta bëjmë në një ambient më futuristik, le të themi. Po kjo që në të vërtetë ky ambienti nuk ekziston fizikisht apo jo? Fizikisht nuk ekziston. Nuk ekziston, por virtualisht është. Është një, po, është, domethënë kjo dhoma në vetvete mund të ishte një ambient i tillë, edhe kjo intervista mes nesh mund bëj nga shtëpia tona. Ama ne do të takoheshim në këtë dhomë përmes atyre syzeve. Syzeve, ndërkohë ti mund të ishe në
Unë mund t'isha... Fizikisht në shtëpinë tënde, ose në një vënd, në një shtetë krejt tjetër, pa. Dhe unë diku tjetër. Dhe, pa. Dhe virtualisht ne jemi duke bërë intervjistën së bashku. Përmes do ishim bashkë në këtë studio. Sa do Henry e thot edhe shpjegojmë edhe kështu një informacion, duke si kur e kuptojmë, pastaj kuptojmë që kemi nevoj për pak kohë për me përpunu të gjithë informacione dhe të arrim të alogjikojmë. Po, sepse kjo është akoma vizion. Pra, hapat e parë të ndërtimit kësaj gjëje kanë filluar, sidomos edhe me Facebook-un i cili lançoi një strategji të ndërtimit metavers, prandaj edhe Facebook-u e ndryshoi emrin e kompanisë. Nga Facebook e bëri Meta. Okay. Pra, po bëhet një kompani metaversi. Dhe kjo do të thotë shumë, përderisa Facebook, si një ndër kompanitë më të mëdha teknologjike në botë, vendosi që vizionin e saj ta zhvendosi drejt kësaj panorame, do thotë që ardhmja është shumë e madhe dhe e sigurt. Dhe Facebooku vetë është ndër kompanitë që po projekton këto syze, të cilat mund të aksesosh këtë lloj ambienti. Këtë lloj ambienti. Por që edhe një... A fillon kështu edhe shitblerja edhe ky tregu i tokave imagjinare për të cilat jemi duke dëgjuar kaq shumë këtë kohë? Metaversi pak a shumë tenton të replikoj botën reale, çdo okay. element botës reale, që nga prona vetjake, pra asetet cilat metaversit lejon që gjithë se cilit ketë të drejtë në pronësisë digitale. Njësoj si që ti ke një tokë në botë reale, mund të kesh edhe një tokë në botën virtuale. Edhe kjo toka mund të përdoret, pra mund të gjeneroj të ardhura dhe prandaj ka vlerë. Prandaj njerëzit e blejnë këtë tokën. Dhe për momentin duhet theksuar që është spekulative. Është spekulative. Pra, çdo njeri i cili po blen diçka në metavers, po blen diçka në protokollet që ofrojnë këto asete virtuale, si toka, po merr një bast. Pra, po rrezikon shumë, sepse ai po vë një bast drejt një tardhme që do jetë e tillë. Okej, okay. Po mendoj tani, mbase edhe pak nga biseda që bëm para prakisht së bashku, nëse në këtë botën virtuale është ndërtuar, po themi kot, një sale madhe e koncertesh, dhe nëpërmjet këtyre syzeve, ne mund kemi aksesin për të futur te kjo sala dhe për të ndjekur koncertin, do duhet të paguajmë, apo jo? Patjetër. Pra, nëse ti do doje të bëje një sale koncertesh, si fillim ti do doje të blej një tokë. Do duhet kemi tokën virtuale, patjetër, të cilën do ta blejmë. Po. Pastaj do ndërtosh të salën e koncerteve, cilat nuk po flasim për kostën ndërtimi, pasi nuk i dim, po okay. që nuk është njësoj si kostot e ndërtimit fizik po, e qartë. Do kesh këto stanë në koncerteve dhe pastaj biznesi jot është që thjesht të ftosh artist dhe të bësh marketingun e koncertit. Pak a shumë në këto stanë koncertesh mund të luaj çdo artist i famshëm nga gjithë bota, ai mund të jetë në çdo vend botës, nuk ka pse të ftoj fizikisht nga Amerika, për shembull, ishte Maluma në Tiranë. U ftoi nga Amerika Latine në Tiranë për të mbajtur një koncert dhe numri i pjesëmarrësve në koncert është i kufizuar në popullatën e Shqipërisë pak a shumë. Okay. Në metavers, numri i pjesëmarrësve në një koncert është i kufizuar në gjithë popullsinë e botës që ka akses në këtë teknologji. Pra, nëse për Malumën dikush ka paguajtur $100 për të marrë pjesë, në metavers mund të paguajë $20, sepse këtu shtohet numri i pjesëmarrësve. Pra, nëse në Tiranë mund të merrnin pjesë 10.000 njerëz, në një koncert virtual mund të marrin pjesë 20 milion. E qartë. Nëse ne blejmë një tokë virtuale $200 dhe pranë tokës sonë që kemi bler, po them kot, një investitor shumë i fuqishëm vendos për të bërë një investim po ashtu shumë të fuqishëm edhe shumë të madh, atëherë këtë tokë jon në një të ardhme merr vlerë gjithashtu më të madhe, apo jo? Patjetër, pra, ideja e investimit funksionon njësoj si në botë reale. Si në botë reale, po, okay. Nëse ti ble një tokë në një vend të humbur dhe papritur vjen dikush dhe bën një resort shumë të madh, atëherë edhe toka jote ka vlerë. Pra, prandaj thash fillim që pak a shumë mundohet të replikoj të gjithë mekanizmin e funksionimit botës reale dhe tenton ta çojnë në një botë virtuale ku rregullat janë të programuar. Okej. Okay. Pra ne sot në botën reale për zbatimin e rregullave varemi nga organet kompetente. Mm-hmm. Kemi institucione, kemi organe ligjzbatuese, polici, gjykata, etj., të cilat janë përgjegjëse për të ekzekutuar ligjet dhe marrëdhëniet kontraktuale mes personave. Në metavers, gjithë ekzekutimi i ligjeve dhe i marrëdhënieve kontraktuale bëhet përmes programeve dhe algoritmeve. Pra është automatike.
E qartë, e qartë. Me kaq informacion sa kemi marrë, munduar mbase ta bëjmë sa më të prekshëm për ta çuar sa më lehtë edhe tek publiku. Do doja ne të flisim pak edhe për librin që ti ke përkthyer, një ndër librat bestseller, Standardi Bitcoin. Më trego pak cilat janë bazat e informacionit që do të marrim nga ky libër. Po, atëre zgjodha të përkthej pikërisht Standardin e Bitcoinit, pasi është libri i cili mendoj që është më i përshtatshëm për të nisur vetë edukimin rreth kriptove. Okay. Libri ka rreth 12 kapituj dhe diku ke 6 deri në 7 kapitujt e parë flasin vetëm për paranë. Nuk përmendin Bitcoinin, nuk përmendin kripton. Dhe kjo është për ta vendosur lexuesin në një kontekst të paras dhe të investimeve botërore dhe çfarë roli mund të luaj Bitcoini në të ardhmen e paras. Pak a shumë teza e librit është që paraja në vetvete është një teknologji. Është teknologji sepse paraja nuk ka qenë e njëjtë gjatë historisë njerëzore. Dikur është përdorur kripa, dikur janë përdorur baktit, është përdorur ari, argjendi, kemi kaluar në kartë moneda, dhe sipas autorit librit, dhe është besim edhe imi, Bitcoini është thjesht një teknologji më e avancuar e kësaj të sotme. E qartë. Pra, kartë monedhat kanë diku ke më shumë se 100 vite që ekzistojnë. Mm-hmm. Ndërkohë që me zhvillimin e internetit, është bërë e nevojshme që vetë paraja të evoluojë. Mm-hmm. Pra në çdo sferë e jetës, po thuaj se çdo gjë ka përparuar, përveç parasë, e cila ka ngelur njësoj siç ka qenë para 100 viteve. Mm-hmm. Dhe, po. Më thuaj, mbaroj të lutem. Pak a shumë kjo është teza e librit dhe teza e Bitcoinit, si teza e Bitcoin. Para digjitale. Më qënë se flasim për paranë digitale, ndo duhet të flisim pak shkurtimisht në base dhe për një ndër risqet më të mëdha që vjen nga paraja digitale. Pastrimi i parave, a është një ndër këto? Mendoj që pastrimi i parave është i vështirë. Mendoj që ka një keshkuptim si fillim që njerëzit përdorin Bitcoinin për të pastruar parat. Jam dakord që njerëzit ose organizatë kriminale përdorin Bitcoinin për të transferuar vlerë. Pra, kanë më të thjesht ta transferojnë nga një shtet tjetër në një shtet tjetër ose nga një kontinent në një kontinent. Por për ta pastruar, paraja duhet kalojnë për sistemin bankar. Okay. Pra, dikush duhet ta deklaroj paranë dhe duhet të deklaroj burimin e të ardhurave. Dhe me anë të Bitcoinit nuk mund ta bësh shumë lehtë këtë gjë. Pra, plus që shumë vende kanë marrë masa përsa i përket parandalimit të pastrimit parave dhe vetë teknologjia dhe vetë rrjeti Bitcoinit është i gjurmushëm. Okay. Pra, ti mund të fshesh para dhe mund të transferosh për një farë kohë, por nuk është të gjatë momenti kur ti mund të fshesh. Vjen një moment kur gjithë gjurma jote e transferimeve mund të kapet dhe mund të zbulohet identiteti jot. Mund të zbulohet identiteti. Henri, ta mbyllim kështu me një pyetje mbase personale për ty, më trego cilat janë disa nga projektet, me çfarë po merresh aktualisht, a je duke investuar diçka me gjithë këtë gamë të gjërë mbase informacioni edhe gjithë të kohë që po i përkushton pikrisht marrjes mbase të informacioneve bazë të virtualitetit? Që nga viti 2018 un kam portofolin tim privat që e menaxhoj dhe bazuar në informacionet dhe kërkimin që un bëj, aplikoj dijen time tek ky portofol. Gjithashtu po merrem me një startup në faza të hershme, i cili është në Tiranë dhe ka nisur nga dy entuziast, cilët kanë dëshirë që të krijojnë projekte të tilla edhe për tregun shqiptar dhe jam konsulent tek ky startup i cili pritet të dali dhe të lançohet në muajt në vazhdim. Si dhe kam edhe dy projekte tjera vullnetare prapë në fushën e kriptos. Në fushën e kriptos, këtu pra, vetëm. Kam zgjedhur që të jemi fokusuar totalisht në këtë lloj sektori. Sektori. Henri, të falenderoj shumë. Kënaqësi që të kisha në studio dhe jemi mirë pritur kurdaher. Shumë faleminderit Ana, me zor presë herën tjetër. Faleminderit shumë. Mirë, ne kemi publicitet në këtë moment, e kthejmë shpejt.